ishte viti 1923. Qeveria serbe u detyrua të lëshonte pende luftëtarve shqiptar. Kështu u krijua zona e lirë e Drenicës, e cila njihet si Arbëria e Vogël. Kjo bërtham shtetërore për disa vite, rrezatoi atë dashuri mbi të gjitha trojet shqiptare. Nga ana tjetër, në Beograd reagimet ishin të ashpra. Në 15 korrik të vitit 1924, ditën e tretë të Bajramit të Vogël, në mënyrë tinzare, u rrethuan tre fshatra me 1200 ushtarë serb. Në kodrat për rreth, u vendosën 7 topa. Ende pa lindur dielli, u dëgjuan disa pushk. Një betejë e përgjakshme me shumë të vrarë nga të dy palët, ishin pamja që ofronte fusha. U vran rreth 82 vet, me styre gra dhe fëmijë. Azem Galica u plagosë rënd dhe përsëri nuk u dorëzua. Ai ndroi jetë në 25 korrik të vitit 1924. Bashkëshortja dhe luftëtarja e tij, Shota, e varrosi atë në varrin më të thellë, 73 metra, në malet e Përçepës. Në krye të çetës u vu Shota, e cila në mesin e atyre burrave qëndroi si një kuror lavdije. Ishte simboli qëndresës së femrës shqiptare. Personazh kryesor i kësaj drame ishte vetë Shota, e cila e mbetur në skamje dhe mjerim, u detyrua të kalonte në Shqipëri me fëmijët jetim, nga ku aty ndroi jetë në 4 korrik të vitit 1927 në Fushkruj. Buzrrugës në Fushkruj ndodhet i gdhëndur mbi një pllak mermeri emri i Shote Galicës, heroinës së kombit, e lënë në mëshirë të fatit, por edhe e pambrojtur. Azem Galica dhe Shote Galica, dy bashkëshorë dhe dy bashkëluftëtarë, dy bashkëluftëtarë që rrjedhin nga dy familje luftarake. E ndërsa eshtrat e Azem Galicës prehen në Galicë, në kullën e tij, eshtrat e Shote Galicës dhe bashkëshortes së tij prehen këtu Buzrrugës në qytetin e Fushkrujës. Veprimtaria e këtyre dy luftëtarëve është unikate, por ende sot nuk kemi një lapidar apo një shtatore të mirëthillt në emër të dy heroinëve të kombit. 6 korrik 2020. Bashkia e Fushkrujës miraton vendimin për zhvendosjen e përmendore së vendvarrimit të Shotës nga vendi aktual në territorin e lagjes më të re në Fushkruj. Kjo lagje do të marrë emërtimin Sheshi Qerime Halil Galica. Pikërisht këtu nisa dhe dilema. Nëse varri ndaj të cilit 10 vite me radhë janë kryer homazhe, është një lapidar, apo aty prehen eshtrat e Shote Galicës. Banorët ngrenë supet dhe kërkojnë një të vërtetë, që me sa duket, ka rreth 42 vite që ka zënë plugur. Elit, ju keni takuar edhe pasardhës të Shotës. Cilët kanë qenë ata? Në vitin 1924 erdhi bashkë me vëllezrit dhe me jetimët, fëmijët braktisur të mbetur jetim, se prindit e tyre u vranë në luftë. Pra, ka mbesa dhe nipër gjallë, janë shumë pleqë të vjetër, por janë ende gjallë. Dhe plot e plot, plot pasardhës të tjerë. Vitin tjetër, pas disa muajsh, pa tjetër me çdo kusht ne duhet ta plotësojmë këtë amanet. Ky është lapidar, ndoshta edhe varr, nuk jam tepër i sigurt, por e di që është varr dhe lapidar, mund të jetë. Për sa kohë ju keni informacion? E keni ditur që është lapidar apo varr? Unë kam ditur që është varr dhe lapidar këtu. Për sa kuptoj, mos e mbaj mend, kam qenë i vogël bile, e kam marrë një tur ekskursion. Atë kohë para viteve 90. Kam marrë tek një në shkollë, di që është varr dhe lapidar tani. Nuk e di. Keni ndonjë informacion që përveç këtij varri ndodhet edhe një varr tjetër brenda Shqipërisë në një qytet? Po, unë e di aty te Ura. Aty te Ura është një kiosk që shet peshk aty, ka qenë një bazament, nuk e di tash, është varri aty apo është për si të them si tip lapidari, nuk kam idenë fare. Po aty është akoma. Keni informacion që dhe aty mund të ketë diçka? Po, dhe aty është. Po është tepër sigurt se unë mbaj mend shumë mirë. Keni informacion që këtu ndodhet lapidari apo varri dhe prehesh eshtrat e Shotë? Ne dim lapidari.
në tyre. Sa vitesh e dini që quhet? Un ka 30 vjet që jam këtu Fushkruj, e dim që lapidari. Po çfarë keni dëgjuar ku ndodhen eshtrat? Nuk kemi ashtu gjë. Vari ndodhet buzë kësaj rrugë e cila, si që shikojmë edhe vetë nga pamjet, është një rrugë e cila është në rekonstruksion e sipër. E nuk e di nëse kjo rrugë do të kapi edhe pjesën ku pren eshtrat e Shote Galicës. Ja e rëndë e çiftit Galica lëshoi rrinë të thella në tokën e lashtë Dardane. Amaneti pa përmbushur dhe veprimtaria e tyre luftarake është unikale. Por ende as sot e kësaj dite, nuk ekziston një shtatore e mirëfillt për këta dy heronjë të kombit. Amaneti i tyre nënkupton ribashkimin kombëtar. Prej 17 vitesh, kërkesa dhe peticione nga historian, profesor dhe familjar, kanë kërkuar kthimin e eshtrave të Shote Galicës pranë varrit të bashkëshortit të saj Azem Galica, në Galicë, në Kullën, ku ata luftuan dhe jetuan për vite me radhë. Mësuesi Shaban Jashari u mëson të nxënësve për trimërinë e Azem Galicës. Republika e Kosovës ka ende pa kryer amanetin e familjarëve dhe atyre që e deshën fort trimërinë e çiftit Galica. Kjo heshtje ka qenë më e fortë se heshtja e një varri. Por nga investigimet rezulton se Shote Galica, përveç varrit në Fushkruj, ka edhe një varr tjetër në një qytet tjetër të Shqipërisë, që me sa duket, askush nuk ka folur për të. Mbi këtë varr qëndron mbi shkrimi Qerime Galica. Çfarë po ndodh për të vërtet? A është ekzistent ky varr? Kjo port prej hekuri ndodhet pranë varrezave të dëshmorëve në qytetin e Krujës. Siç e shikoni, porta është e kyçur. Ne do të provojmë të hymë nga ana tjetër e varrezave. Një varr tjetër ndodhet në një qytet tjetër të Shqipërisë. Jemi në qytetin e Krujës, një qytet që mban histori më vete. Dhe në varrezat e dëshmorëve, pikërisht këtu ku ndodhem unë tani, në radhët e para, ndodhet edhe varri i ikonës, i heroinës së popullit dhe kombit shqiptar, Shote Galica. Por brënda kullës ku luftuan dhe jetuan çifti Galica, duke si kur muret buqasin ende nga zërja Zem Galicës, kur thëriste luftëtarët e ti. Figura e këti çifti është lartësuar edhe nga historian dhe profesor, të cilët në përlibrat e tyre kanë folur për trimërinë e çiftit Galica, si dhe ka qënë dhe janë transmetues të mirë të kësa historie. Në ata erët e 24 korrikut i shtetin zane, një nga besnikët e kësaj kulle, prej 20 vitesh, shoqëron dhe ruan këto mure, që si pas ti,
reflektojnë trimëri, besnikëri dhe atëve dashuri. Figurat të nderuara të letërsisë kanë bërë kërkesë me anë të peticionit, drejtuar institucioneve për rikthimin e estrave të Shote Galicës, heroinës së kombit. Në vitin 1993, qeveria shqiptare asaj kohe, me dekretin 435, e dekoroi Azem Galicën me urdhrin e klasit të parë. Një tjetër dekorat i u nda edhe nga Republika e Kosovës. Komandanti i ushtrisë shtirimtare të Kosovës, Adem Jashari, në tubimin e mbajtur në Galicë në vitin 1990, ishte betuar se do të vazhdoj rrugën e tij, rrugën e madhe, drejt lirisë. Do të investigoj deri në zbardhjen e plot të kësaj çështje, si do të jetë një zë i fuqishëm për rikthimin e estrave të Shote Galicës, pranë bashortit të saj, Azem Galica, brenda kullës në Galicë, aty ku ata jetuan dhe luftuan për vite të tëra me radhë. Varri, on qëtë rrugë, sa ja e lebidari, on qëtë rrugë zvjetër, on shumë afer, se me zhvillimin e problemet e të meti, që kanë dalë, u dele nevojshme dhe vëdhe, ka... Pra ju mendoni se do zhvendoset me gjithë eshtra? Me gjithë eshtra. Për krani faktin që është eshtra të Shote Galicës duhet këthejmë pranë bashortit sajnë Galicë? Ju dëshironi që ato të këthejmë? Jo, ripse. Ju dëshironi të ndrejnë aty ku janë? Aty është aty kara. Që kanë bo me vorët e dëshmorëve këta, ne nuk dim gjo. Do me thënë, ju dini që ka qënë një varë i Shote Galicës? Po, pa tjetën që ka qënë. Ka qënë edhe monumentin në pushkërui. Pra ju thoni që aji... Ku e kanë të rejtë svarë, si mas asaj që ju ka shkërujt për ta. Por, mraba, këtu më vërë dëshmorët e kanë humë dë vanë. Nuk ka dëshmorë ma këtu. Ata që kanë në njetën për mes liru këtë venë kanë hitë. Baro Belisku të ti në Galicë, dhanë betimin shumë komandant dhe luftëtar të lirisë. Ka kohë që kërkesat për kthimin e eshtrave të Shotës në Galicë janë shtruar në të gjithë nivellet, pasi ky bashkim eshtrash nënkupton një bashkim zemrash, idealesh, por simbolika e saj është më e thellë. Cili është varri i vërtet i Shote Galicës dhe në cilin prej këtyre dy varreve pren eshtrat e saj? Kjo ngelet për t'u parë. Azemi dhe Shota tashmë janë shpallur heronjë të kombit dhe i përkasim gjithë shqiptarisë. Ata ishin të pandarë në jetë në luftë, por sot, në liri, ata pushojnë të ndarë dhe largë njëri tjetrit. Zëri të afërmve dhe familjarëve, mbetet një zë i humbur, në shkretëtirën e pa anë,